Mirësevjeni në Qendrën për Trajnim dhe Zhvillim pranë Universitetit Amerikan në Kosovë, shkurt A.U.K. Unë jam Albion Idrizi, trajneri licencuar nga IATA dhe sot do t'ju prezentoj disa trajnime të reja profesionale që tani ofrohen në këtë institut. A.U.K. është qendra e vetme licencuar në Kosovë që ofron trajnime profesionale të IATA-s në fushën e transportit, turizmit dhe aviacionit. Në tetor, IATA ose International Air Transport Association, shqip Shoqata Ndërkombëtare e Transportit Aeror me sedi në Montreal, ka licencuar qendrën për trajnim dhe zhvillim pranë Universitetit Amerikan në Kosovë si qendrë e akredituar për trajnime profesionale në fushat e cekura. Si rrjedhëdhoje kësaj, qendra për trajnim dhe zhvillim pranë Universitetit Amerikan në Kosovë, këtë semestër ka lançuar dy trajnime të reja profesionale, IATA Travel and Tourism Foundation dhe IATA Airport Operation. Si pas një studimi që ka bërë kjo institut, duke anketuar një numër të madhë profesionistës që punojnë në këtë industri, rezulton që 97% e tyre mendojnë që në Kosovë ka nevoj për trajnime profesionale të IATA-s, kurse 91% e tyre mendojnë që ka munges të kuadrave të kualifikuara në këtë industri. Po ashtu, 91% e tyre janë të mendimit që diplomat e IATA-s rrisin shanset për punë dhe karierë në industrinë e turizmit, transportit apo aviacionit. Në anën tjetër, 89% e profesionistëve menduan që diplomat e IATA-s ju japin atyre më shumë siguri në punë. Le të flasim së pari për IATA Travel and Tourism Foundation. Ky kurs profesional është dizajnuar për punë në agjenci të udhëtimit, aviokompani apo tur operator. Në 170 orë të mësimit, studentët do të marrin njohuri të nevojshme për të ushtruar punën në sektorin e shitjes, rezervimeve, shërbimin ndaj klientëve apo zhvillimin e produkteve të reja, si dhe në sektorët tjera. Kursi ka gjithsej 12 lëndë interesante, përfshirë këtu edhe përdorimin e sistemit të rezervimit si Amadeus. Kursi Travel and Tourism Foundation zgjat diku 4 muaj dhe përmbyllet me 2 provime që organizohen nga vet IATA në mars apo shtator në Prishtinë. Ligjeratat jepen në 2 gjuhë, shqip dhe anglisht, përderisa materiali mësimor dhe provimi janë në anglisht. Orari mësimit është i përshtatshëm edhe për ata që janë në marrëdhënie pune. Por çka nëse jeni të interesuar për aviacion? IATA Airport Operation Training është pjesë e programit mësimor IATA Aviation Studies, shqip studimet në aviacion, që përfshin sektorin e operimit në aeroport dhe aviokompani. Në 55 orë mësimi, studentët do të marrin njohuri për operimin e përgjithshëm në një aeroport. Ky kurs është dizajnuar për ata që janë të interesuar apo veç punojnë në aeroport. Pas 10 kapitujve intenziv të mësimit, studentët do të nënshtrohen provimet të organizuar nga IATA në Prishtinë, pas së cilit ata do të pajisen me certifikat ndërkombëtare nga IATA. Me përfundimin së paku 4 kurseve në këtë program, studentët mund të marrin diplomë të IATA-s në studimet aviacione. Qendra për trajnim dhe zhvillim pranë Universitetit Amerikan në Kosovë, semestrin tjetër do të ofrojë edhe kurse tjera në shtyllën aviacione. Edhe ky kurs ofrohet në orar të përshtatshëm për ata që janë në marrëdhënie pune. Qendra për trajnim dhe zhvillim pranë Universitetit Amerikan të Kosovës ofron edhe mundësi për pagesë me këste apo me kredi përmes bankave lokale. Pagesa e kursit përfshin trajnimin profesional nga instruktor me njohuri dhe përvojë të gjerë në fushën përkatëse, kushtet e mësimit me standarde ndërkombëtare, librat, provimet, si dhe shpenzimet tjera që ndërlidhen me trajnim. Pa marrë parasysh a jeni të punësuar në industrinë e turizmit, transportit apo aviacionit, apo e synoni një gjë të tillë, tani apo më vonë, në Kosovë apo jashtë. Qendra për trajnim dhe zhvillim pranë Universitetit Amerikan të Kosovës dhe kurset e IATA janë zgjidhja më e mirë për ju.
Nëse ju apo ndonjë I afërmi juaj jeni të interesuar të bëni pjesë industrisë më të madhe në botë, atëherë ejani që sot në A.U.K. Merreni fatin në duart tuaja. Faleminderit.